Mas pari, urime martesa djalit. Faleminderit. Familjarët shumtë, shoqëri, dashamir, gjithë ata që kanë ardhë sonte na hengun familjarët, që ju kështë thonë me dy fjalë? Une ju përshëndes gjithëve, edhe më fali se mikrofon s'maj në dorë korës, s'po di as që me majtën. Edhe për dobat vjetër që janë, më bani halal çdo hap që e keni bë në këtë vap, në këtë zhek, jeni mundu, ka pak larg u konën, po besoj që në fund kena mu konë të knaqën kejt edhe kena me dalë të kesh kejt qysh kena ardhën. Shumë falemderit, miq, shok, dashamir, hala, teze, ma të vjetra shka janë, sidomos respekt për ato ma të vjetra se me të vërtet vap e madhe sen, po une kur t'i shoh gjithë këto njerëz, gjithë këto miq, shok, dashamir, që janë të bu këtu, mu më rritet zemra, më bëhet qefi, edhe e shoh që nuk kam dushmon. E shoh që kam shumë dashamir e shok edhe që ma dojnë të mirën, edhe një hap ju thom, shumë faleminderit për çdo hap edhe kohën që e keni hup, që keni ardhën, shijoni sonte, knaqnu se për secilin është nata juve, s'është veç dasma jonë. Knaqnu, shijoni. Shumë faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë.